Në shkollën e mesme profesionale Beqilqere, në Shkozet, është organizuar një panajir i veçantë. Në të spikatë një lërmi punimesh, mes të cileve veçojmë tre automjete të ndërtuara nga nxënësit, fal njohurive teorike dhe praktike të fituara në këtë shkollë. Po ashtu u prezentuan në presë hidrolike, kalandra funksionale, mini pishin për hidromasazh me panele diellore, torro të ndryshme dhe deri robot me pjesë metalike. Drejtori i shkollës Fatmir Mërkuri shpreh se ky panajir do të vlejë edhe për nxënësit e shkollës nëntëvjeçare për të kuptuar se çfarë realizojnë nxënësit e kësaj shkolle gjatë procesit mësimor në teori dhe praktik. Ndërkohë i bëri me dije dhe perspektivat e kësaj shkolle. Një shkollë që ofron 4 drejtime profesionale, ku ne i japim ofertën gjithë nxënësve të bëhen pjesë e kësaj shkolle, duke parë se çfarë këtu ofrohet. Një nga gjërat shumë pozitive që po ndodh në këtë shkollë është dhe ndërtimi i një godine të re mbas godinës aktuale, për të rritur kapacitetet e shkollës deri në 2000 nxënës, me kushte jashtëzakonisht të larta, një nga shkollat më moderne në rajon. Roland Lama, një nxënës 17-vjeçar i cili ndërron që një ditë jetë konstruktor i ndonjë autoveture, ndjek mësimet në degën e mekanikës në shkollën profesionale në Shkozet dhe në panajirin e shkollës ka prezantuar punën e përbashkët për ndërtimin e një makine. Këto ka nisë çdo gjë nga fillimi, është marrë motor, goma të një makine aktuale që ka qenë nga fabrika e prodhuar. Edhe komplet shasia bo me vetë, motori është montu para kësajt, është bo me kosh mrapa, është bo për në shkollë, jo, edhe një tip forme ta përdorin për nga praktika këtë shkolla për gjerat vogle. Kjo ka zajt diku të 3 muaj që është bo, është punuar shumë fort, edhe pa ndalim, kjo është arrit për 3 muaj të mbarojmë. Diploma kësaj shkolle një jetë tashmë në të gjitha vendet e bashkimit Europian. Me degët e saj në shërbime mjetësh transporti, elektroteknik, termohidraulik dhe teknologji informacioni, ajo i përgatit nxënësit për tregun e punës, ndërkohë që një pjesë e tyre zgjidhen të vazhdojnë studimet e larta.